Ushënuar 26 vjetori, themelimit të gjimnazit filologjik e Çremçabej. Për ndertë të kësaj dite, mirë po edhe për ndertë të 17 shkurtit, ditës pavarësisë o Kosovës, unë bajt program artistik i përgaditur nga nxënësit e shkollës e të kryesuar nga profesori i tyre i muzikës, Mahmut Ferati. Në program pati pika të shumta interesante të cilat u interpretuan shumë nga nxënësit e gjimnazit. Të ndëruar nxënës, arsimtar, prindër, miq, dashamir, bishkolli. Kam pasur në nderi që shkolla jonë për shumë vite ka shënuar rezultate të shkëlqyeshme në shumë fushat e jetës, shoqërore, politike, ekonomike dhe shkencore. Nxënësit tanë për shumë vite zënë vendet rëndësishme, vendet para, shëndetësi, madje dhe në kulturë e artë. Asgjë nuk më të arrish pa pasur të holla, pa pasur dhe këtë që do të ndërhyj për të realizuar qëllimin tënd, me gjithë aftësi që i posedon. Jeton në botën e mbushur me shantazhe, pa drejtësi, paragjykime, vjedhje. Fjallë vogël, por me plerë shumë të madhe, ajo është vetë jeta për njeriu. Thank you.
Amsterdam. Pyeste edhe dje, po pyete edhe sot. Filozofia ju në doshur me përgjigjës në vopetar. Këtë plasën ton të doshur ishte më shumë se fat. Kujdes të anara, i madhir i fat. Me mira jon, profesoresha Valbon, në orën të ndë me jemi kampion. Nga Tirana jon e bukur, e gjithë të Krishtina, gjonë anglezën a mëson, profesoresha Ina. Labirinti. Jeta e enigma kuptimi dhe ecja. Çfarë kuptimi? Kureshtja. Çfarë është kureshtja? Rrjeshtë rrobave dhe dëshirave të mia. Cili është kuptimi jetës? Çfarë mund të quaj jetë? Çfarë ka në këtë jetë? Mendja më thotë nuk mund të qëndroj ka këto. Provo, ndryshim, frika dhe gjithçka vërcoj. Këto njënë ka mu se bukun e shamitë, në një fërbor, të është të shumë. Përësia më nda dhe ime është që përshëtës juve printë të ndërruar që vërë në sante, kolegë të mi profesorën, drejtorën e shkollës, nxënësit të mi më të dashur, që ka ndonë kontributin e vetë për të festuar sot ditë në bështore të ditës e shkollës. Drejtori i shkollës tha disa fjalë për shkollën si dhe për përgatitjen e programit. Shkolla jonë ka si vjetë 26 vjetorin, ose ditë lindjen, ose si të them ditën e shkollës së 26, është të rrit në krasim me numërin e nëzansve, për para e kishim 22 paralele, po me një numër shumë të vogël nëzansish. Ndërsa tani kemi 853 nëzans, me 24 paralele dhe me një numër të arsimtarve me mbi 20 arsimtarve. Sukseset nuk kanë munguar në ndër vite, do thëtë prej themelimit e dere me tani, mirë po në ndër vite ka pas suksese dhe kemi festuar më mirë dhe herë dhe më pak program, bashkësisht prej programit që kemi bërë dhe mundësis. Këtu në të shkullë mundësit i kemi, jemi të punim vetëm një ndrim, dhe profesori Mahmut, sidomos për programin artistik, në zënësit, kanë të reguar vullnet dhe ka 3 vite rresh që bëjmë program nivellit më mërmenjat lartë, ose shumë profesional për ditën e shkollës. Dhe jo vetëm për ditën e shkollës, për një manifestim kemi pasur edhe para disa ditësh, ku kemi zënë një vend parë dhe një herët kemi shfaqur një program të mirë artistik. Vitet e 90-ta kemi pasur vështërsi, por ka qenë një vullnet jashtëzakonshëm dhe në nëzansit tonë në gjithë botën sot shërbejnë. Janë profesor të universitetive deri në Amerikë, të thëtë në gjithë Evropën dhe deri në Amerikë. Pas luftës nuk ka qenë një nivel sa kemi pritur dhe mire, po të gjithë angazhimi tashë 30 viti 4, këtu është një angazhim tjetër, një hapësirë më madhe. Dhe ajo që dua të them, dua që të gjithë të angazhojnë pak më shumë. Personeli arsimor të angazhohet më shumë, fëmijët janë të gatshëm me mbajtë me programe dhe Prishtinë. Po të angazhohen shumë, zanëse, mendoj, arsimtarët i gjuhës anglisë, gjermanë dhe gjuhës shqipe, profesori Mahmut dhe profesori artit figurativ me ekspozitën, unë mendoj që ka mundësi si shkollë Prishtinën të mbajtë me programe. Unë ju urej gjithë, nëzansve, arsimtarve, pasi që
është fjala për shkollat dhe të gjithë qytetarëve të Prishtinës. Në 17 shkurtin, ditën e pavarësisë së Kosovës, edhe uroj që të gjithë mbarë punojnë më shumë dhe shteti i Kosovës të jetë një shtet me një dinitet më të lartë dhe të bashkohet organizma më të mëdhej botërore. Mahmut Ferati, profesor në gjimnazin e Çrem Çabej, edhe njëkohësisht udhëheci i programeve artistike të shkollës, tha disa fjalë për shkollën, si dhe për eksperiencat e tij gjatë përgatitjes së programit. Sa i përket shkollës, unë gati 30 vite e punoj në këtë shkollë, që jap lëndën timim, do më thonë, tash është shumë ma letë me punu, por kam punu edhe në kohërat matë vështira dhe kam përgatitur programin artistik. E lere tash që e kemi pak, thonë pak, më thoi za, kemi lirin, por nuk i kemi atë mduket halo atë lirin që duhet të takzoj popullin shqiptar që e meriton. Tash ku e në shkoqet, leti zjedhë dikush tjetër, nësë duhet më marë më atë. Sot e kemi 26 vjetorin e ditës së shkollës, që e festuam së bashku me nxënësit dhe krenaria ime më e madhe ishte që nxënësit i pash të kënaqur, buzëqeshur, me dëshirën më të madhe për të festuar ditën e shkollës. Kur i shohim nxënësit që e dëshirojnë atë, në çdo herë duhet jemi të gatshëm dhe t'ju kontribuojmë ata çka duan. Një herë kam dëshirë masi jemi me njerë mrapa e kemi pavarësinë e Kosovës, urë edhe pavarësinë e Kosovës gjithë shqiptarëve, ku do që janë, të djetori, i shola, njerë për gjithmonë dhe njerë bashkohemi gjitha trojës shqiptarë. Tjetër edhe njerë e ndikë në atësin, dëshiren më të madhe të i përshëndes gjithë nxënësit që e kanë dhonë kontributin e vetë të shkollës. Prej korit të shkollës, valtarve, të gjithë ata që kontribuan, por njerët edhe kolegët e mi që kanë pas mirë kuptim me mua, po ashtu edhe drejtori i shkollës. E ata që i dhuruan madhështin programit ishin vetë nxënësit, të cilët na treguan se si kanë kaluar gjatë programit, si dhe për sfidat rreth realizimit të këtij programi. Përsa i përket aktiviteteve të shkollës, ne kemi organizuar edhe më herët, mirë po, përsa i përket edhe këtyre ditve, që sot, si që ka qenë edhe 26 vjetori i themelimit të gjimnazit tonë, ka qenë dita e shkollës, pra, ne kemi bërë, do thot, një program artistik me të cilin edhe kemi shfaqur, do me thonë, aktivitetet tona që kemi qenë të angazhum, do me thonë, edhe jashtë procesit të mësimit, dhe shpresoj që rinia, do me thonë, e shkollës, të vazhdoj të punoj projekte sa ma shumë si që kemi punuar edhe një. Unë së pari ju uroj të gjithve ditën e pavarësisë dhe paqe, lumturi gjithat një jetën e ju. Përgatitjet kam fillu qysh prej klasës 10 apo vitit parë. Kemi marrë me aktivitete jashtë shkollore, si që kanë qenë kori, vale edhe cilat i ka përgatit vetë profesore jashtë mësimeve. Jemi falendërues shumë profesorit Mahmut, sepse kemi nisë prej zeros edhe jemi gjysëm profesionist edhe i falendërojmë se ndjehemi të tilë. I falendërojmë gjithë profesorët për mundin që dhanë, tash jemi maturant, do më thonë është viti i fundit, falemderit për mundin e ju edhe ju kërkojmë falje për zhurmën që kemi bërë. Kësha pas shef me full për valet që ju i, do me thonë, i paracetet pak ma herën program. Kujt ka qenë ideja për ato vale, kush i ka zgjedh pikat, edhe sa ka qenë vështirë me arritë që me qenë, do me thonë, gjithë gati sot për program. Faleminderit spore për komplimentin. Që tri vite që jam nxënës e kësaj shkolle, gjdo vit organizohet valet të tila. Si vjetë për 26 vjetorin e shkollës, kemi përgjith 4 vale, si loj kolajë. Në fond, në provat e fundit, ka qenë edhe një koreograf, Skëndër Thaqe, që na ka ndihmu pak me koreografin. E falenderojmë shumë edhe profesorin Mahmut Ferati, i cili na japë mbështetjen dhe ai dhe profesorat tjerë, që ne të shprehim talentet tona në programet tila. Ju e patët një pikë të veçantë program, kështu pas dëshirë me na folë pak më shumë rreth përgatitjes asaj pikë, mund pëlqeu shumë. Spore, faleminderit për komplimentet. Unë kam 10 vite që mirë me vallëzimin tradicional dhe nuk ka qenë e vështirë që të bëj një kësilloj pike, kjo është me një fjalë amatorë, kështu që nuk ka qenë e vështirë të po. Shumë mirë. Ju jeni maturante edhe me siguri që keni me pas mandë është ta për shkollën. Gjatë të këtyre 3 viteve sa ju keni qenë pjesë e shkollës, ka diçka që do të mbetet kujtim edhe që ndoshta ka me të mungu gjithmonë?
Normal, si krejt, si gjithë dhe kam nga mungu shkolla e mesme, si do mos ne që kemi marrë pjesë në programe, s'pari mi vesh këto kostume, me të pa profesorat, shëqëria, gjithë. Uroj shumë suksesi ju, faleminderit. Faleminderit. Apo këtë mune pak me prejke, pak me duz. Nuk e po bërë, pak me duz. Nuk e po shkojnë të prejke. Nishtë një se të në të tishe, si kur të ndenke mba prejke. Nishtë, kërë, nishtë, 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 nish